definitivisht me këtë kartë. Kartë, faleminderit. Na do po shkak të agjendës. Do të jetë një bazë mirë, një adresë mirë që vitin e mbyllim vërtet të ringjallet ajo zonë me investitorët. Ne kemi filluar vitin e kaluar bashkarisht me ndërtim të përmbushë të gjitha 100%. Dhe është një hap i mirë për me kriju kushte në zonën e kulturave dhe bashkëpunimit. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë kontribon në këtë projekt të radhë. Ne kemi planet që edhe kemi biseduar edhe me Ministrinë e Financave paraprakisht po dhe me institutin. Është një investim jashtëzakonisht domethënës për këtë plan, një shumë mjetës që neve na i mundësojmë. Ishtë tashmë. Unë kisha knaqësinë që të kisha ministrën e tregtisë dhe industrisë, Ikmet Bajramin, me qëllim që të nënshkrujmë memorandumin e bashkëfinancimit për zonën ekonomike në Kërqevë, një investim që është në një vlerë 385 mijëra, e cila sigurisht do të na mundësoj që vitin e vijim kjo zonë ekonomike të jetë një bazë mire vendosjes të gjithë investitorëve potencial që do të investojnë në territorin e komunës tonë. Tani ma kemi një adresë sakt ku do të mund të orientojmë investitorët ata që shprehen nga dëshmërinë e investimit dhe ky kontribut është jashtëzakonisht me benefite të mëdha në kuptimin e mundësive të reja që do të krijohen për gjithë investitorët e arshëm komunën e Lipjanit. Ministria e Tregtisë dhe Industrisë gjatë këtyre dy viteve ka arritë që numrin e zonave ekonomike ta ketë 8, një nga zonat ekonomike që kemi në gjithë territorin e Kosovës është zona ekonomike e Lipjanit, është një hapësirë prej 54 hektarëve. Kjo është faza e dytë e investimit, edhe vitin e kaluar kemi pas investime. Procedurat për bashkëfinancimin kemi filluar në muajin shkurt dhe raportet e komisionit janë përmbyllur në muajin mars. Kështu që ne sot kemi ardha në shkrujmë marveshjen e mirëkuptimit për bashkëfinancim të kësaj zone ekonomike, aty po investojmë bashkarisht në infrastruktur, ne jemi duke biseduar edhe me institucione financiare ndërkombëtare në mënyrë që këto zona ti përfundojmë sa më shpejt. Siç e tha kryetari, komuna e Lipjanit ka një numër të madh të bizneseve, një pjesë e tyre po zgjerojnë kapacitetet dhe ka plot biznese të reja të cilat regjistrohen çdo ditë në komunën e Lipjanit. Andaj bashkarisht me komunën jemi në funksion tyre për të krijuar një ambient më të mirë të biznesit.